Të hyrat në Kosovë nga remitencat për vitin e fundit kanë qenë rreth 752 milion euro. Këto të ardhura nga diaspora po konsiderohen si një mbështetje e madhe për familjet kosovare, duke pasur parasysh krizën ekonomike në vend, nivelin e lartë të papunësisë dhe mirëqenjen e ulët sociale. Mirë po, këto të hyrën nga diaspora mund të ndikojnë edhe direkt në ekonominë e vendit, nëse këto para do të orientoheshin në prodhimtari dhe jo vetëm në konsum familjar. Kështu kanë vlerësuar njohës të ekonomisë për Tribuna Channel. Nuk më thua se ndikimi i remitancave është i tërë për drejtë në ekonomi. Kryesisht për shkak të destinimit apo çelimit se pse shkonzon remitancat. Gjitha statistikat të regojë se dikur 95% të remitanca shkurë për konsum familjarë, dhe për bulinje e nevojët ditore. Mirë po, në mënyrë të tërthortë, këto ndikojnë, do thotë në rritin e kërkesës në treg, në rritin e konsumit, që realisht kjo imponon edhe rritin e prodhimit, rritin e konsumit, apo qëka është ma e keqën dhe është edhe rritin e importit. Ndërsa Musa Selimi, profesori ekonomist për Tribuna Channel, ka thënë se qeveria e Kosovës nuk po harton politika të favorshme ekonomike, të cilat do të ndikonin jo vetëm në rritjen e remitencave për prodhimtari, por edhe tërheqjen e investitorëve. Që meta kryesore e qeverisë sonë është nuk krijon as para kushte, as kushte për të tërheqë, jo vetëm remitencat, jo vetëm kapitalin e punëtorëve tonë botën e jashtme, po as investitorët e hujë, për arsye se bën ngarkesa shumë të madhe me politikë fiskale, nuk ka stabilitet politik, nuk ka stabilitet ekonomik, nuk ka energji stabile, që është një faktor shumë i rëndësishëm, mandej mbi të gjitha këto është korrupsioni. Sipas statistikave të Bankës Qendrore të Kosovës, remitencat e pranuara në Kosovë në vitin 2015 arritën vlerën rreth 750 milion euro, që paraqet një rritje vjetore prej 8.5% krahasuar me vitin 2014. Remitencat që pranohen në Kosovë vijnë kryesisht nga Gjermania dhe Zvicra.